Anëtarësia socialiste në rrethe të ndryshme të vendit e konsideron procesin zgjedhor për kreun e partisë një farsë të radhës të Edi Ramës, duke denoncuar parregullsi e manipulime. Rama shpallet zyrtarisht fitues. Në prag të vizitës së kryeministrit Berisha në Kosovë, Këshilli Komunal i Prizrenit e ka shpallur atë Qytetar Nderi. Vizita e kryeministrit Berisha është planifikuar në javën e parë të muajit tetor, në datat 6 dhe 7. Ajo është vizita e parë e tij në Kosovë, pas fitores në zgjedhjet e 28 qershorit. Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar me 73 vota pro ndryshimet në buxhetin e vitit 2009. Edhe këtë radhë opozita nuk ka qenë e pranishme në parlament. Në bazë të ndryshimeve, 17 miliard lekë rialokohen për investime në infrastrukturë dhe sektor të tjerë. Një prej ekspertëve shkencor të librit shkollor Historia 12 ka pranuar se ky tekst ka gabime në trajtimin e historisë dhe kërkon të rreshin e tij nga qarkullimi. Analisti Blendi Fevziu e konsideron si histori të sajuar. Mbi 7.000 persona vdesin çdo vit si pasojë e sëmundjeve të zemrës në Shqipëri. Mjekët specialistë thonë se kjo shifër përbën gjysmën e numrit të vdekjeve në vend dhe është 3 herë më lart se vendet e rajonit. Kampionati italian i futbollit po dhuron mjaft surpriza për sa i përket klasifikimit. Në përfundim të javës së 6, në krye të renditjes ngjitet Sampdoria, e cila nuk e arrinte këtë rezultat prej plot 18 vitesh. Me mbrëma të nderuar teleshikues, ju uroj mirëseardhje në edicionin qendror të lajmeve në televizionin Kombëtar Klan për të njohur me ngjarjet kryesore të kësaj të hëne. Zgjedhjet në Partinë Socialiste janë zhvilluar dhe kryetari i saj, ashtu siç shpritej, është zgjedhur Edi Rama. Por socialistët në bazë reagojnë duke cilësuar procesin në fjalë si farsë të radhës së fitimtarit, ndërkohë që për ta ka patur parregullsi dhe manipulime. Detajet i sjell kronika. Edi Rama. 2 ditë pas zhvillimit të zgjedhjeve për kreun e Partisë Socialiste, anëtarët e saj në disa rrethe të vendit e denoncojnë këtë proces si një farsë të radhës së Edi Ramës. Denoncimet vijnë për parregullsi e manipulime. Shqetësimi të disa ditëve më parë të krerëve të degës së Shkodrës për ndryshimin e komisionerëve në momentet e fundit janë shtuar fakte të tjera që kanë të bëjnë me shtimin fiktiv të anëtarësisë një ditë përpara votimit. Në listën e anëtarësisë Partisë të Bashkisë Shkodër ishin shtuar a priori 250 anëtarë të ri. Kryesisht vajza të një fabrike konfeksionesh të Shkodër. Absolutisht nuk kemi asnjë lloj dokumentacioni për ta. Dhe kur unë kërkova shpjegime, më thonë që janë pranuar direkt në Tiranë, çka bie nesh komplet me statutin, me çdo rregullore të partisë dhe me çdo normë morale të Partisë Socialiste. Në Durrës ka patur parregullsi të shumta në listat e votuesve, në të cilat figuronin anëtarë të larguar të shmën nga kjo forcë politike. 2 prej emrave të njohur të bazës socialiste në Durrës, Natasha Paço dhe Bardhyla Gasi, e konsiderojnë procesin zgjedhor një farsë të panevojshme. Vjen keq që në atë listë ka emra të cilët nuk janë më anëtarë të Partisë Socialiste. Emrat të cilët ishin në listën e votuesve të Partisë Socialiste. Kështu që në këtë kuptim do të thoja që tashmë rikonfirmimi i kryetarit që kishim tregon se nuk ishte nevojë fare që të bëheshin zgjedhje në parti. Nuk ishte pikë dyshimi që do të fitonte Edi Rama si kryetari i partisë. Kjo sepse edhe vetë Maqo Lakrori, që është një figurë nga më të respektuarit në Partinë Socialiste, unë do thosha që bëri një fushatë shtojës bashkëngjitse me atë të zotit Rama, sepse atij mungoi krejtësisht shtabi. Ai që krejtësisht një individ. Në Lushnje, kryetari degës Leonard Gogo dha dorëheqjen nga posti, largim që në fakt ai e kishte paralajmëruar javë më parë për shkak të kundërshtive lidhur me metodat e përdorura nga Rama. Dhe vetëm pak orë pasi Komisioni i Zgjedhjeve në Partinë Socialiste bëri publik rezultatin përfundimtar ku Edi Rama mori 93% të votave, kryetari sapo zgjedhur tha para pak minutash në një konferencë përshtyp se opozita nuk do të kthehet në parlament pa u plotësuar kushtet e diktuara prej saj. Rama tha se do të bashkëpunojë me Lakrorin në reformimin e partisë dhe do të korrigjojë të metat e vërejtura këto kohë. Ai tha se fushata ishte një mundësi për t'i folur anëtarësisë për të matur pulsin e saj në këtë moment dramatik për Shqipërinë dhe demokracinë. S'do të ketë bashkëpunim me këtë qeveri të manipuluar, tha Rama, dhe sipas tij kjo ishte fryma që ka mbizotruar në takimet e tij nëpër Shqipëri.
por pas përfundimit të zgjedhjeve dhe daljes së rezultatit përfundimtar, kandidati tjetër në këtë garë, zoti Maqo Lakrori, ka dalë në një konferencë për shtyp duke u shprehur se ndaj projektit të tij Socialistët e Bashkuar ushtrua trysni gjithfarshe dhe gjithanshme penguese. Megjithatë, sipas tij, ky projekt pati mbështetje të gjerë nga votuesit socialistë. Ndërkohë, Lakrori foli edhe mbi zgjedhjet parlamentare të 28 qershorit, duke theksuar se është i gatshëm të bashkëpunojë lidhur me pretendimet e socialistëve për këto zgjedhje. Në të njëjtën kohë, kandidati ka kërkuar Komisionit Zgjedhor të Partisë Socialiste analizimin e gjithë periudhës 4 javore të zgjedhjeve, përfshirë këtu edhe rezultatet për çdo qendër votimi me qëllim korrigjimin e mangësive të hasura. Socialistët e Bashkuar, të cilin unë e shpalla më Në prag të vizitës së kryeministrit Berisha në Kosovë, Këshilli Komunal i Prizrenit e ka shpallur atë Qytetar Nderi. Vizita e kreut të ekzekutivit shqiptar është planifikuar për në javën e parë të tetorit e më konkretisht në datat 6 dhe 7 të këtij muaji. Kjo është vizita e parë e kryeministrit vendit pas zgjedhjeve të 28 qershorit në Kosovë. Kryeministri i Shqipërisë Sali Berisha do të shpallet Qytetar Nderi i Prizrenit. Ceremonia do të zhvillohet me rastin e vizitës që shefi i kabinetit të ministrave do të bëjë në Kosovë në 6 dhe 7 tetor. Propozimi është bërë nga kryetari i komunës së Prizrenit Rama, ndërsa për këtë u pajtua të hënën edhe Komiteti për Politikë dhe Financa. Vula kësaj ideje do të jepet me 30 shtator nga Asambleja Komunale në Prizren. Arsyetimi i propozimit për shpalljen e Berishës Qytetar Nderi të Prizrenit është se kryeministri shqiptar është personalitet i shquar i jetës politike në të gjitha trojet etnike shqiptare dhe si i tillë do t'i bëjnë nder qytetit të lashtë të Prizrenit. Berisha me titullin Qytetar Nderi është dekoruar edhe në Prishtinë dhe Gjakov gjatë vizitës së tij të parë si kryeministër i Shqipërisë në Kosovë në vitin 2006. Ndërkohë, zëdhënësi i qeverisë së Kosovës Memli Krasniqi tha se ende nuk është finalizuar agenda e vizitës së shefit të qeverisë shqiptare. Berisha do të vijë në Kosovë me ftesë të homologut të tij kosovar Hashim Thaçi. Me këtë rast dy vendet do të nënshkrojnë 6 marrëveshje ndërshtetërore të karakterit politik. Do të vijojmë të flasim për tjera informacione. Të ditës, policia e Tiranës ka arrestuar ditën e sotme 2 mjek dhe 3 infermierë të maternitetit Koço Glozheni të akuzuar për korrupsion pasiv. Por cilat janë akuzat më konkrete që rëndojnë mbi ta? Ndjekim kronikën. Specialistët e seksionit kundër korrupsionit, plan përgjithësisë së kryeqytetit, në saj të një hetimi intensiv 8 mujor, i realizuar me teknikat speciale të hetimit në bashkëpunim me njësinë Task Force, pranë prokurorisë së rrethet gjyqësor Tiranë, kanë përfunduar me sukses operacionin policor të koduar trashëgimtari, duke ekzekutuar vendimet e gjykatës së rretit gjyqësor Tiranë për veprën penale të korrupsionit pasiv të personave që ushtrojnë funksione publike dhe caktimin e masës së sigurimit personal, arrest në shtëpi për shtetasit e mëposhtëm. Petrit Ferik Rexhepi, 56 vjeç, lindur e banues në Tiranë, i paproceduar me profesion mjek dhe i punësuar ginekolog. Dritan Lutfi Xhangolli, 38 vjeç, lindur e banues në Tiranë me profesion dhe i punësuar mjek reanimator. Hyre Ibrahim Reçi, 54 vjeç, lindur në Puk e banues në Tiranë me profesion dhe punësuar infemiere mami. Nilka Hasan Perhati, 57 vjeç, lindur e banues në Tiranë me profesion dhe e punësuar infemiere mami. Lefter Pando Mano, 53 vjeç, lindur e banues në Tiranë me profesion anestezist. Në Shqipëri, çdo vit vdesin mbi 7.000 persona si pasojë e sëmundjeve të zemrës, një fakt shqetësues, një shifër rekord. Mendoni vetë, është 3 herë më lart se vendet e rajonit dhe kjo shifër korrespondon. Atëherë më njoftojnë nga regjia dhe ndërpresim këtu për këtë moment transmetimin e kronikës, sepse në ambientet e kryeministrisë ka dalë në një konferencë për shtyp kreu ekzekutivit shqiptar Sali Berisha. E ndjekim. Por mënyrën, rëndësinë, rezultatin e temave të mëdha që trajtoj. Sesioni u çel me një summit për ndryshimin e klimës, në të cilin presidenti Barack Obama mbajti, do të thosha unë, një fjalim veprimi. Një fjalim në të cilin a i njohu komunitetin ndërkombëtar me masat konkrete që qeveria e Shteteve të Bashkuara dhe presidenti Obama
me veprimet e tyre konkrete për të frenuar rrokullisjen që po krijon ndryshimi i klimës dhe për të patur në fund këtij viti një summit rezultativ për klimën në Kopenhagen. Çështja e dytë e madhe, e cila u trajtua me unanimitet, po thuaj, ishte çështja e traumatimit bërthamor. Presidenti Obama në fjalën e tij, në sesionin e Organizatës Kombeve të Bashkuara, pra në summitin, pas summitit të klimës, renditi 4 shtylla kryesore, mbi të cilat ose të cilat përcaktojnë të ardhmen e njerëzimit. Ndërto të parë, renditi traumatimin bërthamor si rruga e vetme për të ulur aftësinë vrasëse të njeriut. Të nesërmen, ndaj dhe ishte historik ky sesion, u mblodh Këshilli i Sigurimit në drejtimin e presidentit të Shteteve të Bashkuara Barack Obama, meqense se Shtetet e Bashkuara kishin kryesinë e radhës Këshillit të Sigurimit, dhe në unanimitet të plot miratoi një rezolut për kufizimin dhe shkatrimin e armëve bërthamore. Kjo mbledhje ishte historike, sepse në tërë historinë e Këshillit të Sigurimit ishte e 4-ta që kryesohej në nivelin më të lartë. Ishim në lidhje të drejt për drejt me ambientet e kryeministrisë, ku kreu ekzekutivit shqiptar, zotëri Sali Berisha, ka dalë në një konferencë për shtyp me njëherë pas kthimit të tij nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku mori pjesë në punimet e Asamblesë Parlamentare të Organizatës Kombeve të Bashkuara. Ndërkohë ne vijojmë të flasim për kronikën që anoncuam edhe pak më parë, për një shqetësim për numrin e madh të personave që humbasin jetën çdo vit si pasojë e sëmundjeve të zemrës, rreth 7.000, shifër rekord, po ta krahasosh se është 3 herë më lart se vendet e rajonit dhe se përbën gjysmën e numrit të personave që humbasin çdo vit jetën në Shqipëri. Sëmundjet e zemrës mbajnë numrin rekord të vdekjeve në Shqipëri. Ato shkaktojnë gjysmën e tyre. Të dhënat flasin për 7.000 viktima, nga 14.000 të regjistruara çdo vit në vend. Kjo shifër është 3 herë më e lartë se në vendet fqinje. Shumë prej këtyre vdekjeve mund të parandalohen, por mjekët thonë se shoqëria shqiptare është pak e informuar mbi sëmundjet kardiologjike, si pasojë e një mungese të theksuar të kulturës së të jetuarit. Kemi afërsisht rreth 14.000 vdekje në vit. 7.000, mbi 7.000 janë vetëm sëmundjet e zemrës dhe qarkullimit. Mendoni, të gjitha sëmundjet tjera që njihen përbëjnë rreth 47% të vdekshmërisë në Shqipëri, kurse 52-53% e kanë vetëm sëmundjet e zemrës. 80% e vdekjeve nga këto sëmundje të zemrës dhe qarkullimit janë të parakoshme, janë të pajustifikueshme dhe janë të parandalueshme. 3 janë faktorët e rritjes së numrit të viktimave si pasojë e sëmundjeve kardiake, diabeti, tensioni dhe obeziteti, nga e cila vuajnë 30% e popullsisë shqiptare. Dhjamosja e trupit, është diabeti, është tensioni i gjakut. Këto janë faktorë madhor rreziku. Prania e tyre e përshpejton zhvillimin e aterosklerozës. Shqipëria hyn në vendet që kanë obezitet të lartë. Kryesisht sëmundjet e zemrës fillojnë pas moshës 45 vjeç, por nuk përjashtojnë rastet në mosha të reja. Pjesa më e madhe të prekurve nga sëmundjet e zemrës janë shtresat e mesme. I rikthehemi vizitës në New York të kryeministrit vendit Sali Berisha, i cili ndër të tjera ka marrë pjesë edhe në mbrëmjen galatë organizuar nga rjeti profesionistëve dhe sipërmarrësve shqiptaro-amerikan. Kreu ekzekutivit shqiptar ka përfituar nga rasti të flasë për reformat e ndërmarra nga qeveria shqiptare për krijimin e një klime të favorshme biznesi,
Por jo vetëm, edhe stimulin, nxitjen që duhet dhënë të rinjve shqiptar që studiojnë jashtë vendit për të investuar kapacitetet e tyre intelektuale në Shqipëri. Në New York, kryeministri Sali Berisha ishte i ftuar Nderi në mbrëmjen galatë organizuar nga rrjeti i profesionistëve dhe sipërmarrësve shqiptaro-amerikan, APEN. Fjalimin e tij, kryeministri i Shqipërisë e fokusoi në arritjet e vendit në vitet e fundit, kryesisht reformat e ndërmarra për një klimë më të favorshme për biznesin. Berisha përmendi vendosjen e barës fiskale më të ulët në Europë, vendosjen e taksës së shesh të 10%, rritjen e të ardhurave, prokurimet elektronike dhe taksën elektronike, hapjen e one-stop shop për regjistrimin e biznesit, heqjen e një pjesë të madhe të licencave dhe vendosjen e tyre në one-stop shop. Kryeministri tha se këto arritje do të konsolidohen 4 vitet që vijnë për të mbritur në një tjetër objektiv të rëndësishëm që ka vendi, integrimi në Bashkimin Evropian. Ëndër ishte anëtarësimin NATO. Kjo ëndër u bë realitet. Tani jemi para një ëndër tjetër të madhe. Një projekti tjetër të madh, jo të thjesht, të vështirë, por plotësisht të arritshëm, integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kryeministri foli gjithashtu për projektin e qeverisë Brain Gain, i cili inkurajon të rinjt shqiptar që studiojnë jashtë për të investuar kapacitetet e tyre intelektuale në Shqipëri. Kryeministri siguroi të pranishmit se qeveria që drejton do të mbështesë biznesin e huaj dhe atë shqiptar, duke u krijuar mundësi për të shfrytzuar potencialet e saj në turizëm, infrastrukturë, miniera, energji apo ndërtim, gjë që u mirëprit nga përfaqësuesit e rrjetit të profesionistëve dhe sipërmarrësve shqiptaro-amerikan. Një numër i madh i anëtarëve punojnë për bankat, për institucione shumë të rëndësishme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe ekziston mundësia që në të ardhmen kur këta kompani shikojnë me investu diku në botë, pse jo mos me investu në Shqipëri apo në vende tjera shqiptare të Ballkanit. E kemi një bazë shumë të fortë, kemi shumë njerëz me talente prej sferave të ndryshme, jo vetëm financave dhe bankimit, tani do ta ngrisim nivelin e organizatës sonë. Rrjeti i profesionistëve dhe sipërmarrësve shqiptaro-amerikan është një organizatë e cila i kushtohet ndihmës, mbështetjes dhe reklamimit të arritjeve të komunitetit shqiptar, si dhe zhvillimit profesional të tij. Kjo organizatë që prej 3 vitesh është kthyer në një mbështetje të fuqishme për ata profesionistë dhe biznesmen shqiptaro-amerikan, të cilët kërkojnë të mbajnë të forta lidhjet me Shqipërinë e të investojnë atje. Ndërkohë, Kuvendi i Shqipërisë sot me 73 vota pro ka miratuar ndryshimet në buxhetin e vitit 2009. Edhe këtë radhë opozita nuk ka qenë e pranishme në parlament. Në fjalën e mbajtur në seancë plenare, deputeti i Partisë Demokratike Edmond Spao bëri një rezume të ndryshimeve të propozuara në projekt ligjin e miratuar nga Komisioni i Ekonomisë në lidhje me ndryshimet në buxhet, duke theksuar se këto ndryshime janë të nevojshme për reduktimin e barrës fiskale. Komisioni Parlamentar i Ekonomisë miratoi përpara një jave, vetëm me votat e majorancës, ndryshimet në buxhetin e vitit 2009 të propozuara nga qeveria. Drafti parashikon rialokim të fondeve, por edhe një ulje të të ardhurave buxhetore të planifikuara me 10 miliard lek. Në ndryshimet e propozuara për buxhetin e këtij viti, Ministria e Financave ka rialokuar edhe 10 miliard lek për projektet e rrugëve nacionale. Ministri i Financave Ridvan Bode tha se ndryshimet në ligjin për procedurat hetimore janë të nevojshme. Ndryshimet parashikojnë që tetimi mbi vlerën e shtuar të rimbursohet brenda një periudhe 30 ditore, në rast se administrata hetimore nuk i jep një përgjigje negative. Po kështu ministri Bode tha se ndryshimet në projekt ligjin për akcizat janë një përpjekje e qeverisë për të barazuar nivelin e akcizave me vendet e rajonit, në mënyrë që të mos ketë arbitraritet në qarkullimin e mallrave në tregun rajonal. Se të kon ndryshimeve në ligjin për lërat e fatit, Ministri i Financave tha se ndryshimet në ligjin për këto lëra parashikojnë një paksim të këtyre bizneseve në vend. Bode theksoi se kjo industri duhet të bëhet më transparente. Ishte një përmbledhje e asaj se çdo të thoshin ndryshimet në buxhetin e shtetit për vitin 2009, ndërkohë që nga ana tjetër Partia Socialiste vijon të jap shqetësimin e saj për situatën ekonomike në vend, duke e parë me nota pesimiste. Partia Socialiste e Shqipërisë ripërsërit sot shqetësimin e saj për situatën e vështirë që ka mbërthyer ekonominë e vendit. Kjo situatë pasqyrohet edhe në realizimin e të hyrave fiskale të 8 mujorit të vitit 2009. Në 8 muajt e parë të vitit 2009 është mbledhur si tatim i vlerën e shtuar vetëm 4.3% më shumë se njëjta periudhë e vitit 2008. Në kushtet që 7% e TVSH mbledhet në dogana dhe në kushtet e vlerësimit të monedhës vendase me të paktën 6% krahasuar me një vit më parë, rezulton se ekonomia shqiptare nuk është rritur në 8 muajt e parë të vitit 2009. Kjo është e dhëna më e saktë
e dalë nga raportimet zyrtare të vetë Ministrisë së Financave që dëshmon se deklarimet e kryeministrit dhe ministrit të Financave për rritje ekonomike janë të gënjeshtëra. Situatën e vështirë ekonomike të vendit dhe situatën e vështirë fiskale të buxhetit shtetit, për fat keq të gjithë shqiptarëve, nuk do të përmirësoj as ndryshimi i buxhetit vitit 2009 i miratuar të njëjtën e kaluar. Ky ndryshim i buxhetit u miratua vetëm fal votave të LSI-s. Në nëntor të vitit 2008, LSI e pa të kundërshtuar këtë buxhet. Tani, me një pafitërsi politike të pashoqe, miraton ndryshimet e tij. Në fokus do t'jetë libri Historia 12, një libër shkollor i cili ka ngjallur mjaft debate për përmbajtjen e tij. Dhe sot zoti Riza Hasa, që është ekspert i shkencor i këtij libri, ka pranuar se teksti ka gabime, qoftë në renditjen e fakteve, trajtimin e tyre, si për periudhën postkomuniste, ashtu edhe për luftën e dytë botërore. Andaj megjithse ka dhënë firmën e tij për kalimin e tekstit, zoti Hasa pranon. Libri duhet të tërhiqet nga qarkullimi. Riza Hasa, një nga ekspertët shkencor të librit të historisë 12, pranon faktin që në tekst ka politizime dhe fakte të shtrembëruara historike. Sipas tij, këto shtrembrime nuk shtrihen vetëm në periudhën postkomuniste, por edhe në atë të luftës së dytë botërore. Referohu dokumentave. Marrim 97-ën. Po unë di që unë ngrit një komision hetimor. Ik merre dokumentin. Çka thënë ai dokument për 97-ën? Fute te teksti, komentet, larja të bëjnë lexuesit. Tash nuk do flasim ne ta si na pozitat partijake. Unë e pash, jo se pash. Edhe ashtu është, ka politizim. Dhe pjesa e historisë, është e politizuar ajo, sepse ke parti që po ta shikosh tekstin që aty jepen komandantë çetave ballise dhe nuk jepen komandantë çetave partizan, po ne dim se ishte raporti këtyre çetave gjatë luftës. Nuk e mohon dot këtë, se mohon dot. Edhe nëse do, sepse nuk bën histori kështu. Ndonë është një prej njerëzve që ka firmosur këtë tekst, Hasa thot se ai duhet të tërhiqet nga qarkullimi. Kështu siç është, pa korrigjime për mua nuk blen. Nuk blen. Por pa bërë korrigjimet, jo se s'ka punë aty. S'ka punë. Duhen bërë korrigjimet. Le ta pranojmë këtë. Një vlerësim sa për të kaluar, se ne kemi vlerësime, po ndonjëherë ke parë që në universitet to pesat janë gjithë 4. Publikimi i këtij teksti ngjalli debat kryesisht në media, në qarqe shkencore, në lidhje me renditjen e fakteve, interpretimin apo vërtetësinë e tyre. Analisti i njohur Blendi Fevziu e cilëson një turp të vërtet këtë histori. Madje vetë librin Historia 12 e cilëson të sajuar. Sipas tij, turpi lidhet që nga pasaktësia e fakteve të renditura, nga servirja e historisë nëpërmjet thashëthemeve dhe sidomos gjuha e politizuar. Ndjekim argumentet e zotit Fevziu. Historia e sajuar, shkruan analisti i njohur Blendi Fevziu në një të përditshme shqiptare, duke sjellë një këndvështrim të tij mbi historinë 12 ofruar gjimnazistëve për studim. Një histori që për Fevziun tingëllon me botimet plot gropa të periudhës monizmit, kur letërsia botërore mbyllej në shekullin e 19 dhe historia e shekullit të 20 konsiderohej dekadente, nuk studiohej ose thjesht kritikohej në blok. Blendi Fevziu shkon më tej duke cilësuar historinë 12 një turp nisur nga gjuha e politizuar, pasaktësitë në fakte apo më keq akoma, servirja si histori e thashëthemeve apo debateve në gazeta. Gjithë vendet e tjera të lindjes e kanë rishkruar historinë mbi bazën e fakteve dhe interpretimit sa më realist tyre, ndërkohë që Shqipëria nuk po e bën këtë prej 20 vjetësh. Kam parasysh që duke jam referuar gjithmonë në Urs Altermati, një prej historianëve të famshëm zviceran, i cili thotë që rilindja e vendeve të Europës lindore nisi nga rishkrimi i historisë, rishkrimi korrekt i historisë. Historia nuk është gazetë dhe unë kam bindjen që historia e 20 viteve të fundit duhet të jetë shumë e kujdesshme. Nëse ne do kemi një qëndrim, sepse deri më sot kemi pas problem në trajtimin e luftës dytë botërore apo disa ngjarjeve si revolucioni vitit 1924 apo kryengritja e Xhamilit, ndërsa sot i krijojmë probleme vetes për atë që është sot aktualitet. Unë kam bindjen që mbas vitit 1992 historia duhet trajtuar vetëm me dhënien e fakteve, por pa interpretim. Për të mbështetur këtë arsyetim të tij, Fevziu i referohet pjesëve të veçanta të historisë, kryesisht asaj të 20 viteve të fundit. Ja çfarë shkruajnë autorët e historisë për shpalljen e pluralizmit dhe ngjarjet e dhjetorit 90. Në dhjetor 1990-s, shpërthyen demonstratat e popullsisë së qyteteve të mëdha si Tirana, Durrësi, Shkodra, Elbasani apo Kavaja. Këto ngjarje treguan se udhëheqjes komuniste i kishte dalë situata jashtë kontrollit. I ndodhur përballë trysnisë ndërkombëtarëve dhe grevave dhe protestave brenda vendit, Ramiz Alia në një takim me profesuesit dhe studentëve të Universitetit të Tiranës u detyrua të pranonte kërkesën për vendosjen e pluralizmit politik në Shqipëri. Këtu Fevziu përcjell një pasaktësi historike, sikundër është fakti se protestat dhe grevat në qytete nuk erdhën para, por pas pluralizmit. Këtu analisti i shton dhe një tjetër fakt,
Mos përmendjen e emrit të Azemajdarit, drejtuesi lëvizjes studentore, themelues dhe kryetari i parë i Partisë Demokratike Shqiptare. Viti 1990 kalon me dy rreshta dhe një nga protagonistët e asaj viti, që ishte Azemajdari, nuk përmendet fare. Nga ana tjetër nuk mund të pranoj që kryeministri Majko, i cili ka luajtur një rol në një moment kyç të historisë së Shqipërisë, siç lufta e Kosovës, fshihet fare nga teksti i historisë apo bëhet gabim, zëvendësohet me metën. Ka ca gjëra që janë krejt jo korrekte. Mjafton të shihni hyrjen e shqiptarëve në ambasadat e huaja, kalohet me një rresht dhe nuk jepet fakte konkrete sa shqiptar hyn, çfarë do të thoshte kjo për Shqipërinë. Historia përcjell nota të forta politike kryesisht kur tenton të interpretojë zhvillimet e viteve 2001-2005. Analisti Blendi Fevziu thotë se është jo korrekte e mbi të gjitha jo e saktë që një moment i historisë së Shqipërisë të trajtohet vetëm me anën e saj negative, duke ju referuar më shumë politikës dhe akuzave të saj sesa realitetit. Ka një këndvështrim që tenton të denigroj kontinuitetin e shtetit shqiptar në një kohë kur ka pasur një drejtim të majt. Nga ana tjetër, për kundër pesh e kanë mbushur pjesën e viteve 2005-2009 me detaje gazetash që nuk kanë asnjë lidhje me historinë, por që ngjajnë më shumë akuza politike të smajtës apo të djathtës në anën tjetër. Fevziu e shet të parsyeshëm faktin që në histori shumë ngjarje të rëndësishme për vendin trajtohen me një frazë, ndërkohë që personazhe e politikan pa ndonjë vlerë zën një vend që s'kan për ta patur kurrë në historinë e Shqipërisë. Unë e kuptoj që të ketë një debat për luftën e dytë botërore, e kuptoj që ky debat do vijojë ende, se ku mbaron ajo që quhet luftë çlirimtare dhe ku fillon ajo që quhet luftë civile, cila është ndërthurje midis tyre. Këto janë debate jo vetëm shqiptare, por shumë më gjerë edhe në vendet të tjera të Evropës, pavarësisht se atje kanë gjetur një zgjidhje në Shqipëri vazhdojnë mbeten pezull, por unë nuk e kuptoj dot që në historinë e Shqipërisë të përfshihet çështja Fazliç, shpërthimi i Gërdecit, apo firma Bektelenka që ndërton rrugën Durrës-Kukës Morin, sepse këto janë çështje gazetash, nuk janë çështje të historisë. Me kalimin e që sot besoj, shqiptarët do ta mbajnë mend më se kush ka qenë firma që ka fituar tenderin për të ndërtuar rrugën Durrës-Kukës. Kjo s'ka lidhje me historinë. Së fundmi, analisti Blendi Fevziu e cilëson një tekst të papranueshëm atë të historisë 12, duke sugjeruar korrigjimin e tij si nevojë për të mos mësuar historinë të gjymtuar si kundër servirej 20 vite më parë. Edhe shmë pësekcit e tekstit janë të gjithë pranuara, mbetet për të parë çfarë do ndodh me librin, do të mbetet apo jo në qarkullim. Ndërkohë vjen flasim për shëndetësinë, e sidomos reformën e të, e cila do të pasohet nga përmirësimi i kontributeve të kujdesit dhe sigurimeve shëndetësore. Drejtoresha e këtij institucioni, zonja Elvana Hana, sot të shprehur se ndër të tjera, puna duhet përqendrohet edhe tek rritja e aksesit siguruarve dhe përftimi i paketave të reja. Sfidat më të afërta të sistemit shëndetësor shqiptar janë vijimi i reformave në shërbimin parsor dhe atë spitalor, përmes rritjes së autonomisë së spitaleve. Ky ishte thelbi i konferencës Mbrojtja sociale shëndetësore në Shqipëri, sfidat dhe mundësitë. Tani pacientët do të ndjekin me radhë shkallët e sistemit shëndetësor, që nisin me mjekun e familjes e përfundojnë me spitalet. Drejtoresha e Institutit të Sigurimeve të Kujdesit Shëndetësor Elvana Hana pranoi se është arritur mbulimi i popullatës me shërbimin e mjekut të familjes, që do të ndihmojë SKSH në kontrollin e funksionimit të kësaj skeme. Ne do të vendosim sanksione që pa rekomandime, pa ato fletët përkatëse të cilat do të shoqërojnë pacientin, mos të pritet. Nëse do të pritet, do të ketë sanksione kontraktuale që mund të shkojnë deri në prishjen e kontratës. Në konferencën e organizuar nga SKSH dhe GTZ ndodhi edhe ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, Bernd Broschard, dhe përfaqësues të organizmave vendase dhe ndërkombëtare në fushën e shëndetësisë. Qeveria gjermane ka mbështetur reformimin e SKSH-s me anë të projektit konsulencë për politikat shëndetësore. Drejtoria e përgjithshme e rrugëve nga një institucion publik mund të kthehet në një ent të pavarur. Ideja është prezantuar sot para Komisionit të Veprimtarive Prodhuese nga zëvendës ministri i Transporteve, zoti Ernest Noka. Sipas zotit Noka, propozimi vjen në kuadër edhe të një studimi të kryer nga Banka Botërore. Në këtë mënyrë, drejtoria e përgjithshme e rrugëve mund të shndërrojë në një shoqëri aksionere apo shoqëri me përgjegjësi të kufizuar në përpjekje për të rritur më tej eficiencën e saj. Propozimi është pjesë e projektligjit për autoritetin rrugor shqiptar, i cili është qortuar sot në Komisionin e Veprimtarive Prodhuese, ku ishin të pranishëm vetëm deputetët e pozitës. Në lidhje me këtë çështje, pritet që në seancën e nesërme të jap më shumë informacione vetë ministri i Transporteve, zoti Sokol Oldashi.
Në ambientet e Komandës së Bashkuar, sot është zhvilluar konferenca e dytë për integrimin e forcave të armatosura në strukturat e Aleancës Veriatlantike. Në këtë aktivitet, që kishte si qëllim harmonizimin e përpjekjeve për finalizimin e një plani 5 vjeçar integrimi, merrte pjesë edhe ministri i ri i mbrojtjes Arben Imami. Gjatë fjalës së vet, ministri Imami tha se për integrimin e plot në NATO, nevojitet vijimi i transformimit të forcave të armatosura. Synimi kryesor sipas tij është reforma për shndërimin e forcave të armatosura deri në fund të vitit 2010 në një forcë më të vogël, plotësisht profesionale dhe më të aftë se dhe konsolidimi i saj brenda vitit 2015. Ose sepse në kampionatin italian të futbollit nuk ka më skuadra të mëdha apo të vogla. Të nderuar televizionistë, ne kemi mbritur në fund të këtij edicioni lajmesh, jeni njohur me ngjarjet kryesore të kësaj dite. Kemi patur një lidhje të drejtë për drejtë me kryeministrin në një konferencë për shtyp krye ekzekutivit shqiptar, ndërkohë që për të tjera informacione të ditës mund të klikoni në faqen tonë të internetit tvklan.al. Aty mund gjeni lajme në korale, por edhe mund të ndiqni 24 orë live online në programacionet e televizionit tonë. Takimi i radhës me departamentin e lajmeve është menjëherë pas emisionit Opinion, gazetarit Blendi Fevziu sonte në mbrëmjen orën 22. Shikim të këndshëm, bashkë mirupafshim.